Gjovalin Loka, një nga zyrtarët e lartë të policisë akuzuar gjatë ditëve të fundit nga opozita si ish bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit, është marrë në mbrojtje nga ministri i brendshëm Sander Leshaj. Duke i cilësuar akuzat e Partisë Demokratike si aludime dhe të pabaza, Leshaj tha se ka qenë naivet që ka emëruar Gjovalin Lokën, ndërsa shprehu vlerësimet maksimale për numrin 2 të policisë. Ministri Leshaj e ka emëruar. Sigurisht që mban gjithë përgjegjësinë për emërimin e tij. Opozitës nuk ia përgjigje. Sepse janë aludime të pa mbështetura dhe të pa bazë. Gjovalin Loka është drejtues i lartë i policisë shtetit, një ndër drejtuesit dhe një oficer që ka dhënë kontribut për sigurinë e këtij vendi. Ka kaluar me sukses procesin e vettingut dhe është në krye detyrës me krejt motivimin dhe krejt mbështetjen tonë. Por edhe pse ligji i vettingut në polici parashikon largim nga detyra për të gjithë efektivët që kanë qenë të përfshirë në ish sigurimin e shtetit, pavarësisht detyrës që mund të kenë pasur, opozita thotë se një fakt i tillë nuk po merret parasysh nga autoritetet. Rasti i fundit i denoncuar nga Partia Demokratike është ai i numrit 2 të policisë Albert Dervishaj, i cili sipas Selis Blu ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit, duke i publikuar edhe numrin e dosjes, si edhe emrat e rekrutuesve. Deklarata e ministrit Leshaj në mbrojtje të personave të akuzuar nga opozita u bën nga qyteti i Korçës, ku ai mori pjesë në prezantimin e skuadrës së re të forcave Shqiponia dhe atyre të Kufirit.